30 familje në bashkinë e Korçës kanë përfituar nga programi strehimit social subvencionimi interesave të kredis gjatë këti viti. Përmes këti programi mbështeten familje ose individ në blerjen e shtëpive të para, me qëllim për mirësimin e kushteve të tyre të jetesës. Bashkia e Korçës prej vitit 2020 ka rreth 141 kuota, 2020-2022. Në të gjithë këtë periudhë janë kualifikuar lista përfituesish dhe aktualisht nga rakordimet që kemi me Entin Kombëtar të Banesave janë në procedurë, domethënë kanë përfunduar, kanë siguruar banesën dhe shlyej në kredinë rreth 90 familje. Për këtë vit ne kemi miratuar gati 30 familje. Pavarësisht zbatimit me sukses të këtij programi, ka ende kuota të lira. Interesi patjetër që është në rritje sepse vjen vetvetiu edhe për shkak të mënyrës së jetesës, tashmë familjet e reja kërkojnë të krijojnë atë vatrën e tyre. Ne jemi optimistë për ecurinë e këtij programi. Dhe deri në zaurimin e kuotave, pa tjetër që do të kemi përfitues. Programi strehimit social subvencionimi interesave të kredis u shërben familjeve ose individëve që nuk janë në gjendje ekonomike e sociale të përballojnë ofertën e tregut të lirë të banesave ose atë të kredive hipotekore. Prioritet u jepet çifteve të reja, grave kryefamiliare apo individëve e familjeve të komunitetit rom e egjiptian.